që ja kena vështirësu, javën tjetër do tjetë edhe më e vështirë. Kështu që mësohuni me këto figura, po. Por sot nuk e keni asë një ndim, asë nga unë e asë nga Eli. Po na vjen keq, a? Falënderoj për këtë përshëndetje që po na bëni, edhe ende nuk keni fillu me shkru emrin e sakt. Po me gjitha të? Faleminderit Tara, Erblin, Ernis, Arta, Vlera, të gjithë juve që shkruani komente. Jo, nuk është gjencila mirë tezaj, hinta nuk do t'jepëm, sot do t'jeni vetë. Sepse qysh nga Hana, deri në të premten, javën e fundit, do t'ju shpërblejmë. Në këtë moment edhe po e shohim qytetin, të në qytet, jemi me dronë. Utova, me gjitha të duket bukur. Po më duket prej shkava jemi. Po, jemi këto në shkava. Nga objekti jonë, po. Po nuk është tedje, jo nuk është tedje. Që dikush pas po e pash, po sigurisht, muzika e mirë, po e shohim edhe tash. Po. Janë disa shtëpi këtu afër televizionit vet dhe dalin na shohin edhe neve shoqërinë natën. Unë kam një koment edhe që është i sakët, edhe është Valentina Krasniqi që thotë se është Agnesa Buthaj. Bravo, bre. Asnjë ndim, a, po shë, domethënë tash deri në supanë. Ti shkon e hanë kishe fitu diçka, po çe. Çe, nuk është çe. Të hanën bëuni gati, ë. Të hanën mobilizoni kështu mirë edhe me fitu super çmime do të ketë. Po, hajde ti me fotografinë tjetër. Kush mund të jetë ky personazh? Kjo personazhe. Kjo personazhe. Kush mund të jetë? Hajde. Komentet e juaja gjithmonë vlenë. Nuk është Dafina Zeqiri, në fakt e ka qëllu, dhe është Erzana, Meritoni, Jehona, Katrina, Ira, Bora, Ermalje, okej? Po, Katrina. Kanë thonë se është Gjelza Kolgeci. Edhe po. Është Gjelza Kolgeci. Po, qysh nga Hana, se përmesin kështu duke përsërit, po me gjitha të do të minjoftu, sepse mision do tjetë barë si zona tjetër, që komenti i parë, sigurisht, ajdo e marrë shpërblimin, a? Kështu që nuk do të... Ama nëse nuk e keni bërë subscribe, dijeni që nuk e merë në shpërblimin. Dueni me bërë subscribe kanalin tonë. Shkruajmë fotografinë e radhës. Jo, Erjo nuk ta hopë, unë bu mundin, ta më puna, ta më puna, Gjelza Kolgeci. E shumë të qirë. Një femër shumë e bukur. Shumë e bukur. Dritash, super femër a vëlla pata. Po, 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 po. Tash ke fundit, okej. Kush mund tjetë? Bora Zemane, kam një komend. Po jo, nuk është Bora Zemane, nuk është Bora Zemane. Po, të shpejt, a. Të shpejt? Ne, i mëndë zë përpresë të hanën, dhe përparam në qëpar nuk dhe tjetë. E kam komendjen e sakt. Hajde, lezon. Po edhe njerë vetëm emrat, sepse kitat komente kanë thonë pastaj. Erzana, Arina, Kaldrina, Tara, Era, Meritone. Jo, Meritone, jo më falj. Tara kanë thonë se është... Androja Dushi. A, sonë të qenë kemi vetëm me femrat bukra. Po bre? Tash, kush mund tjetë? Hajde, tjetra. Pas kësaj fotografie. Sonë të nuk pasin të nashkur. E di që kanë me pas shumë tletë me gjithë. Po mendoj. Kush fshihet pas kësaj fotografie? Një super personazh. Faleminderit Valentina, faleminderit krejt për komentet e mira që po na dërgoni mua dhe shëndritet. Shumë faleminderit. Jeni të paparë, të paparë. Kush është personazhi që është pas këtyre fotografive të copzave të fityrës që i nga nda? A u gjeta? Jo, është gjetë mirë, po nëse shpeshe i thonë së është edhe Luana Bjoll, tha. E donë në ka përgjitha. Ani, kishë dollë një video tash me Dimia. Dimia. Dimka. Po, edhe është Edona James. Edona James. Pra. Po, i shkëshin Dimiat? Po, vëlla, Dimiat, po. Dimiat e donë flok të bardha. Ishte kjo Edona James. Shkojmë me fotografin e radhës. Hajde, Një mashkull. E, janë do personazhe që veç me vetëllin ja, se jo me sy e buze këto që ka janë. Po përbes, apo? Po përbes. E kemi komentin më njerë e janë, e dënë. Ej, diçka po më do këtë jenë të bo dalime, vajzat krejt po shkrynë për vajzat, djemë këtë për djemë, do me thonë. Për moment e kam që shto. Meritoni. Po veç me qitë këtë kolonën e komenteve, është... Rësmije, okej. Rësmije, La Komando, Tara.
Skënderi, Sufaj, e dikush e thej. Dikush Meda. Drejton zëqiri, tha Meda dhe të qesh, kështu. Po, kështu edhe. Por është Butrin Timiri, si që kanë thënë edhe të tjerët. Të i përmendi Elin. Bravo. Ishin këto 5 fotografite para, ndërkohë ne pas pak vetëm po ju tregojmë ne që do ta kemi Bleonën në një super qytet që përmendi Eli, po nga ku do të na tregojë vetë Bleona. Është shumë interesante, kemi një shumë ndime të qytetarëve gjatë kësaj periudhe, edhe tash duke ditë për mërgjimtarët që është një farë kohë që të gjithë shkojnë, po duke ditë edhe prej komentuesve, a ju kanë shku gërveqit e juja jo? Ja, nga super pamja e dronit që jemi live. Tani për tani. Kavaj. Në Shkavaj, në Kanadir. A i kanë shku gjyrve gjitha jo? Hmm? Po, pa thot, meriton Sadiku. Veç meritoni ti pas kanë shku. Veç meritoni ti pas kanë shku. Gjysa. Gjysa i pas kanë shku Tarës. Jo, janë shku krejt me të Latifit. Qa me bon? Vinë, shkojnë, hajtë se vinë afe. Okej, kështu një parë në zedemi shkurt, bashkë një qytetarë. Ma për nanën e shikojnë... është bëhë viral në TikTok. E përdiri sa e në të honën, falili. Gens, a na të regon pak honën shumë të bukur, që i kena që ti mra pa një pamje, gjithë mona shushon hana dhe neve. Shme mira. Pas pak du të ashtini një super hënë. Së të më kallon, o zemë në mërë. Pas kanë shkri internetin në anë, që përshinë në dikabla. Apo? Lejone me përmend që përgjatë këti një muaj e gjysën, po i themë kështu, ka qenë super matë shëndret. Po ble, e? E, gjdo në natë kemi shtekë këto. Asë një natë shi s'na kara njerës. Asë një natë shi. Kretë kanë tonë, kam ju mlu shi, kam ju bo e ju, e qyshe tek. Po ka qenë shumë. A di pas qadre kena, ble. Super motë, super shikues, edhe faleminderit që kemi bëjt këtë edicion bashk. Faleminderit. Po, faleminderit për këtë përshëndetje që po na bëni. Edhe, po ju presim, mërgjimtarët ju presim, pra tash edhe dimrit ju vini, ha? Të keni vetëm verës, sigurisht. I vetëm une jam. Fët! Basa i shpejtë të blini, ha? Ja zakon shumë. Po pra. Po e këndojmë një këngë nga Olsa, po jo? Po e këndojmë një këngë nga Olsa, deri sa ta kemi gati Bleonën nga qyteti, edhe nuk do e përmendim fare deri sa ta kemi Bleonën live, që ndroni me ne, do të ketë shumë të shka.